Qa me bo? Dallavere shumë ti po më bën. Ti më më gji, mu po më çmend. Po më çmendon. Ja se s'ndroj në këtë dynja. Kur jam me ty, ndihem pasha. Dit, dit, edhe lajthiat janë të shiu. Po është më zot një të janë të vorën në pemë, a janë kështu për me krasita? Po janë këto gërshon të pemëve, po janë kështu... Elektrike, e? Elektrike. E pro. Me... Që mos lodhet dora të e shtyp. Ti që është, ti që e ke majti të pushuj moment është të padashjet butoni për të dek që s'ke desh me e prem. I ka bull dritash. Të e ku fike më? Të na muri marrë pemë, në i preu, në i cunguj. Teni! Ben Ten. Sot një visi me kënë security. Pa ka në skeqi i Aldo Giovanni Giacomo. Aha, i kërëm pas shumë qenë. Doktor Pivetta. Që janë doktora. Oh, po, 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 që ti po kirurgji, me prezipër. Indri, sa se kam pa, Sa të mirë janë ato sa i kam pa, i kam pa shumë, po. A i ke parasysh kur ballafaqohen aty te zjarmi? Po. Na nis një zjarr ballafaqohemi. Komplet. Na nis një zjarr. Atë bukur ai kur shkon me i propozu asaj in Africa, quando sorge il sole, që i tregoj historinë, o zot. Ogni mattina un leone. Edhe ai ma mend po e ma mend shkon aty. Ku ishte ai vetë aty direkt që më të parë se ma i të ku ishte. In Africa deficient. Edhe që e mbyll kot. E mbyll pa lidhje, domethënë. Quindi la morale di questa storia Se mori, ja, demi de, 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 devi demi, si thot me, demi... As kujtohet as mu, zot. Duhet ma thush, të, si thuhet... Me lo devi dire prima, basta che me lo dici prima. Ti je sigurt se kënga Mozës është bëhit. Non è importante se sei una gazella o un leone, ma se muori me lo devi dire prima. Zemrën mua, marrë dhe. Se një vëmë, s'ke Mozën? Absurdi shumë, Jo, qef vetë. Si që tjetër. Indria, jam mirë. Mozën në këtë Po, po. E mora vetin Romir. Duket se... A je rehatua, po? Se je duke kërku njonin ti, se këdo me morë. Jo, thjesht isha të menu, të menosh që isha u lumtur, kupton? Po, duket. E kanë mësë ishe ullë? Po, Jo, këtu është ulë... Çfarë kanë ba? Këtu ishte ulë Jonida, Në orkestër. kurse këtu ku është ulë Indri isha ulun, kurse këtu ishte ulë Jonida. Kush është, Se bjen, bjen surratën e. kush është Giovanni? Ky që është më i gjatë? Indri, mund të ulesh edhe përballë, po më bjen dielli. Thuj ti mor burr, kush është s'jam të kuptu, ku do më ul? Jo, unë du me ule aty ku kam qenë. Shumë mirë. U ti ulu këtu. Iku Jonida, iku. E, Kjo është ulemi tu. Kjo është e Jonidës. Po kur të vinë Jonidët të po ulem Jo, jo, atje. iku Jonida. Mos e thjesht ka shumë plak në dum debat. Mirë, vetëm se Diku do shtoj çik. Jo, Po jo, mos e jam të vol me ty një gjë interesante. Janë tujat karriget, janë Po, brune. më fal Indri, po Kjo nga është që bullizim. nga që nuk ulem dot përballë se më bjen dielli. Po më shpir ku dush. Isha ul, isha Bulli ul, dhe qazimi, isha bulli ul dhe nuk zimi. po më Fund çdo fjalie. Më thirrja gaj, prandaj nuk Thirrja Gaja? thirrja gaj dhe më tha. Po Si mirë, ishte si eksperiencë po? vetëm tha i thoni Indrit tha që bananet nga që janë të mëdha duhen hongër gjysë e gjysë, jo komplet. Ju dy mund të kishit nejt shumë mirë në një film si Babë e Bir. Ah, duken ngjashëm? Një e provu me kështu po si ishin babë Ja, e bir. thuaj se. Te ky te ai filmi, Unë isha te ai filmi gjaja. që lujtën, ky vret kët. Kanë marrë hijen e njëri tjetrit. E pra. Bre, Nuk pa e vret filmin, pa e plagos, i futi plum atë, kop. Na futi kot, I futi plum pa dashje. Bum. Jam pa. Po film e bukur. si tu ka duk Si ka emrin filmi? Akili ke filmi. Pasaporta. Ka thënë fillim duket e një pjesë. Se nuk e kam pa domethënë. Është edhe në fund. Di filmin po. Pasaporta e Alfa dhe Omega, regjizori. fillimi dhe fundi. A, s'pa më vjen. Po më as mu. Regjizori, Cila pas regjizori? Le Pasaportës? Edmond. Edmond. Ja, ja, Edmond, Ja. Jo Edmond, me Ed. Me Ed e ka. E Edlir. Lene aty, lene Ed. Se e Edlir, kuptoj. Edlir. Me Ed. Lene Ed. Ed Lira ka pas, po Edi thriçi shkurt. Po, ashtu, lene aty se ashtu e njohim. Edlir Pano. Ja mbiemri nuk ja di, me dhon dorën zjarr me dhon të shkurt. Jo, ma vonë do fike i tash. Kur ta nezim prapë. Po të dorën. Po mirë, hajde nezim zjarrin. E dorën prapë ma vjet. Po e nezët nuk e vej dorën. Zjarr. Për bëj kafe. Do kush ka. Po ty s'kam pyetur S'kena më po më kështu monologu. ë, Për babë. për për profesion, po në një aktivitet, çfarë çfarë stilatesh Edhe- ke pëlqen? Plani. Unë kam Pa punuar pra shumë plani, në për thënë për krejt si E s'kem, dëgjova ka që qenë e the shumë. dje që kam Të filmi. a ka qenë kështu marka, Kishte dek stilata baba. marka. Një gjë që Nëse- quhet Sophie Models, kam pasur Nëse. një tjetër që quhet Major Models. Bani një kështu një Ke plan. pas në kuptimin agjenci ku ku ke punu ti, modelingut, Prej po, këto. që ata më jepin punë mua. Do të thonë këto brandet çonin Kështu, një Ka qenë komplet shumë monologu, se kërkesë kështu shumë për slow. modele për një sfidë. Edhe po pse monologu nuk i kam mbrëmë qenë shumë. pjesë e agjencisë, Ka nuk je qenë mo. në gegnisht. Kam qenë atje. E ka qenë shumë i bukur. Ka shumë, jetuar në shumë Itali. autentik, Ka pëlqyer kuptoj, shumë, po. shumë, shumë. Logjika ta O don drita e diellit. lidhje Po me jo, bankë. jo, jo. Ti mund të jesh based, ti mund të jesh based, këtë me jo, nej. edhe në Zvicër, por me agjencinë e mal lidhje dhe ajo sa herë ka punë thret. Aktor nga jugu të fol veri ose e kundërta. Shkon më vonë. Ose boje dialektin të më punoje. Malbor, kujdes mikrofon. Ti për me qenë pjesë e agjencisë. Është zgarravice. Dështon komplet për mu. Po ku je më? Ka qellu. Ka qenë Sa kam qesh me një peshqiri, kur i rob peshqiri. Ndjeja që do binte. Se din gjithë. Pacino, Tony Montana, që ka bo kubanezi. Se mu shpo. Jo, ajo derë në Aksentin, edhe ka qa sikur me qenë vetë, o boje, kështë Edhe mos harroj që ka bë kubanezi. kuptoja, do të thotë, që sa- sa- që sa errësirë nuk ka bë kubanezi rusin. Po pra, e kam fjalën që o boja tamam. Po, po. O mos e merr përsipër me boj, ose flitem gjuhë tate fare. Amerika, se këto zakonisht janë tip, Ja dhe mo. këto janë tipe Milano, New York edhe Paris, ku diun. Do Në 90-ës ka, u ka dash me fol gjuhë letrare. Po, po, po. Një nga aktorët që u kam shumë respekt për këtë gjë, ka qenë një herë vetë Ahmet Pasta, agjencia, Shqipërinë po, Shkabashi. Gjithmonë i ka bë personazhet, Bashkëpunim është kështu. ka fol personazhi vlla, në akcent që i ka shku karakterit. Po, po, po. Me vepër. Sepse kur ka bë Ti flasin vepra, do flet goja. Ka fol si atë janë po dujt për metaforë. Që ka dash me fol, tash ai tjetri që është personazh, ta zëm për shembull një Si duhet me burgaxhi, si foli gjuhë letrare. Mbova ke s'pëlqen edhe po e fusim kot. Po. Me ne, herë, me ne, me ne, Shkodran, tha, me kanë kanë shumë këtë gjanë, se Po që s'na lojnë. Shumë punë këtu. Tash po, po, përpara s'na leshin. Po di më shumë. U morë Shkodrës gjysën e lezetit e ka këtë këtë dialekt. Po, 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 sa Fillova po. të shkon punë si E shoh vetë për shembull, e bëj materialin kur e kam bë si vis, i njëjti material merre, veja personazhit, për shembull ti Avdiut. Po, po, do unë vetëm kafen marrë vin S'ka këtu. batut hiç bre, vetëm mënyra se e thot personazhit bën me qesh. Po, po. Po në film, si me hiç dialekt. Masnej pse që e ka dialekti jot më e mirë se imi? Ah, japim lajmet, do folim gjuhë letrare, na kuptojnë gjithë, por japim lajmet. Po. Jo, film nuk ekziston kjo jo. Në film, në art, në teatr, ku dush ti. Jashtë s'ekziston për shembull, domethënë jashtë secili flet siç flet Bile i karakteri. kërkojnë, i kërkojnë të marrë Po. aman dialekte, aman aksente, aman kështu, a kupton? Me shkuan për shembull me, me bë një amerikan. Si më të bëj? Mendon se do ketë vetëm një projekt, apo? Se ka mentalitetin amerikan. Unë për shembull, Mos më thirr kush, po po them po më thirr. po pse mos po thrasin? Po ja përse Pse më e tha i tash? shohin që jam këtu, e thon lënë s'pa luaj blevi as ke ferma. Le ta Po çoj. i kafe, do një kafe. Ja faleminderit sa e pimë. A do një kafe? A do kush kafe? Shif, shif a ke kështu filxhan një herë. Merr filxhan më një herë, se se di ata. A, më tentone i mama. Po se i morën unë çaj i co, i çova. Se i marove ti. Po i çova e po i gjetën gati. Edhe Romi është inspiruar nga ju. Unë vdes. Të Beshën. ë, ë, Do një kështu, më shkoj mondi një kështu një SBF për fytyrën që mos Sprite. ka qenë si për zonë. A a më shef mu? E do? Më i bardh? Dukem pak si geisha japonez. Jo, jo, jo. E doni apo nuk e? Për momentin mos e prish Terezin se jam ly me një SPF të Sarës. 50 shkom vu. Jo, se 50 që e kam Se bërë isha të thonë, aq aq e rënd duhet jem sa që kush më bën përpara. Si Ai 50 futi që SPF. Malbore 50 jam ky që jam. 50 që e ke? 50 E se Sara e ka 30 vjeç. Mere, mere, mere. Shife diferencën. Tani. Shining. Unë Shikon vdes për fytyrën SP. time që Po, është unë sa desha me të pyet pse pse e ka i Shining sonte. Sonte, sonte ajo Do ta gjëja. bosha me drita thash të gjatë. Sonte është ajo gjëja, po dëgjoj. Do të thosh, më vonë, be, edhe më Okej. vonë. Kapelen, Patjetër, tani, vonë? ë, jo e pash ke ke Agaj. Si duket e, e kena haru ke këngëtarja dhe e kanë e Aga kanë kapelet edhe rrobat e prajmit. Tani ishte atje? Mos janë tjera. Të do, mos ishin disa? mu bë si ajo që më ke Ti nuk dhënë mu. mund të thush se çka ka atje. Mrom, ja dham këngëtares, dhe një moment këngëtarja se kishte më. Ja, E Jo, morëm, jo, e ma dha morëm, mua. e morëm atë, Jo, e ka të morëm. drejtë. E lam aty, po e kishte E marrë mora teni unë, me e vete. mora unë, e futa E mrena. ke çumë Po, shtëpi, po. e pa atëherë që ka një Dhe tjetër një tjetër. lloj me atë. Ma the, po. Atëherë dhe ajo duhet jetë e, e imja mu ka ardhur brenda. O, Jo, tani do shkoj shkëlqyshëm. edhe pak U bëra më. me dy kapele unë, Akil, si të qesh, dhe me një Do vish SPF të 50. Shining. Japim një intervistë rreth mbrëmjes, mbrëm. Nuk dushme. Si u ka njel kova me shishe dhe olës. Gotat i mora unë sot, gjitha i blova. Salçiçet i kishin lënë aty për gjynaf do ja jap kokos. Koko! Që ka bo këto Kush Koko? makinerit se... Pa ata po. Që të na bin toka. e, Se mos Çfarë ishin ato makineritë? Ka bo ajo pemën. Është pemë që Ai prodhon veç ndrydha, po makinerit. ta ka kafen Ata apo? do krasisim. Dhe i boka të pjekshme. Po, po. Ka, e në me bateri ishin gatshme. Kanë ato. marrë, Tash kanë mos marrë bin e tokë pa që edhe bëjnë bız, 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 ato janë për me pre këto me me krasit. Me me elektromotor. Mua të aga, e kanë Më tha so, i thash Tash sonit, pra, Kiri, A- tash a të vi me tamam? ti që ke pushu pak, do Ja, të thonë aty dhe shtyp i pa kam dashje tash- butoj për ta degën që ke lënë për provim. Pret në gisht se degën Jo. po ja bëj Kishte një amë. Atëherë unë po shkoj atje. A të vi? Hajde. Hajde shkojmë bashkë. Bëjmë një një foto. Ha, sa fati aga bej. E, Ola, do i lash, do e lash atë bukën ti që bën foto, të shohim çka ke fotografuar më? Do i kaloj, do i kaloj me fisho. Atë fet dhe bukës. Kaloje se ka kishte ekspresi USB. Po shohim ke ekrani ekspresit. Ua, fiks o zot. A ishte e fortë. e. Ke ekspres daku, pse? Të karikoj çik telefon. Kërkoj telefonin. Kishte USB. E bukur ishte. Kishte USB, ai ekspresi moll ke parasysh të pyet. A ke ekspres? Pse do më kariku telefonin? Ta bëj ti. O, zot. Mënyrë alternative. Romir, Akil. I ka orën e lojës tash, do më kry. Fol Akil. me çfarë po merresh? Kam hy ke ferma, Orën e se, lojës. kam hy ke ferma, se di, a i ke pa dy edicionet e para. Se unë pak e kam ndjek, me thënë drejtë. Unë shoh shumë pak televizor. Edhe të zbërthej. Na aq pak po di çdo detaj. Jo, shumë pak kam pa, me vërtet. E, po, shiko, unë unë me ty nuk luj, po. Kam thënë, ty të- kam tjetër konsiderat. Absolut, do, do më, do më fyje që se Do më s'do luje me mua. Te, te kjo pjesa këtu mren, nëse ka një moment që unë nuk luj dhe nihem shumë rahat, tash kur rri me ty dhe me visi. A, atëherë po më vika shumë keq, se Ti, unë po jo, pres- ti, ti, unë ti, pres ti, prej teje ti të me lush. gjykon keq. Ti të më gjyku Ti keq. do e penalizu dhe këtë, se nofta do me lujt ky me ty tash. Jo, një sekond, një sekond. Të sqarojmë një gjë, hap Nuk- klap. nuk O, lun. Akil, para se me vazhdo, seriozisht, hapim klap. Unë dhe ti kemi koncepte të ndryshme për fjalën lojë. Unë lojë e konsideroj gjë të mirë, nuk e konsideroj gjë Me të top, keq. Po, për mirë, shembull. mirë, bro. E mirë mos nis po. Pra ne them që unë kam volleyball, qef se kur ping-pong. lujm ja pasojmë njëri tjetrit, domethënë, këtë sens duhet me lujt edhe me ndonjëherë, jo gjithmonë, se Edhe mirë. s'kam dhe nerva me lujt gjithmonë, po ndonjëherë kur kam nerva, po mund të lujm. Jo, unë Mos e konsider, o, a, ti don me, po thu, nuk bën lojë të keqe me mu. Lojë të keqe pra me ty. E, mirë. Se ti për atë e thej tashin mos Atë- ashtu, se për atë ma thej këtë gjë. Jo, kët, këtu nuk të ndje, se unë s'di të bëj, nuk di ta bëj lojën. Domethënë, Di, po mos më detyro, domethënë. Jo ty, jo, nuk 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 ka shans. Nëse vjen puna e bëj lojë të keqe me ty, unë tërhiqem. Ta le kështu. Nuk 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 arri, them, okay, unë tërhiqem e fiton Romiri këtë. Se gjë. mora vesh Indri ku e preu gishtin dje. Indi po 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 e koroste rrobat. Ka pre.